Fama dhe kësore, tani në këto momente, unë i dëshiroj mirëse ordje, një safirës time të veçantë, e cila është Lidita Theodori, ikona e muzikës shqiptare, e cila është rikthyer pas sa viteve nga jetesa në Angli që e bën, dhe i është rikthyer dhe skenës muzikore, një pushim shumë i gjatë që ke bërë. Mirëse erdhe, në mërë në Mirë Kosovë se ju për herë kam të parë. gjetur, mirë se ju kam gjetur juve këtu stafit tuaj në televizion, e mirë se kam gjetur gjithë Kosovën mbar. E them këtë se në vitet kur unë këndoja dhe isha shumë e suksesshme, gjithnjë më vinin lajme shumë interesante, të bukura nga Kosova, shumë dashamirëse, që bëjmë të pamundur të krijojmë mundësinë që televizionit të kapë emisionet ku ju këndoni. Si për shembull kam pas kënduar si Hapi Sytezez, si Çobankat, si Ballot me Sedef, si këngë popullore, pa u shkëputur asnjëherë nga muzika e lehtë, sigurisht që festivali 11 me Kafe Flora edhe në vazhdim me këngë të tjera të suksesshme. Je cilësu dhe si ikonë muzikës shqiptare, kjo ka jep motiv, po pse u largove për këto vite, pse ishe në pauzë, së mund t'i them, është pauzë shumë e gjatë, i ke mungu skenas. I ka munguar skenës, më ka munguar skena, mbas e them mua më ka munguar shumë, po ashtu si gjithë shqiptarët që u larguan në atë kohë nga Shqipëria për arsye të ndryshme, edhe pastaj si do ta kapë shpillin, më falni, do ta kapë shpillin edhe sikur e kapë, e të lëshon, e lëshon, derisa më në fund arrita që përfundimisht të kthehem me dëshirë të madhe, me etje të madhe, për të bërë këngë të reja të bukura, jo vetëm për Shqipëri, po për në Kosovë, po për gjithë Shqiptarin kudo që ndodhet në gjithë vendet e botës. Si të pretën përgjithsi Shqiptaria, miqt, ata që dikur i kishe edhe shumë të afër, të bashkëpunoj me ta, tani u riktheve, që ishte ajo momenti i parë, ajo pritja, ajo... Momenti i parë ishte kaq shumë emocionant sa unë edhe nga Kosova prapë dua të them me zot fort. I falenderoj të gjithë miqtë kudo që janë, gjithë që më kanë shkruar nga zemra. Ishte një pritje, do të thosha madhështore, shumë e përzemërt, shumë e ngrohtë, shumë emocionale, shumë prekse. Në me këtë rast shumë i përshëndes të gjithë nga do që janë. Dhe i siguroj ata që shumë shpejt do dalë me një projekt të ri, shumë interesant, dhe në vazhdim mendoj se derisa të kem jetë. E meritojnë të gjithë ata që mua më kanë ndjekur vazhdimisht, gjithë shqiptarët, maksimumin e çdo artisti në krimtarinë e vet. Ke pas mundësi të ndjekësh krijimtarinë e këngëtarëve të tjerë të ri, si nga Kosova, si nga Shqipëria, janë shumë të po deputojnë. Ke pas mundësi gjatë kësaj kohe Që t'i kur ndjek, që flisni, t'i po. ndjekësh, po. I kam ndjekur vazhdimisht, pa shkputi, do thosha, dhe sinqerisht jam nga ata artistun me mendje të hapur dhe i pranoj të gjitha rrugët muzikore, them që bota është kaq shumë e madhe sa ka vend për gjithë dhe ato janë domosdoshmëri, duhen. Kjo është ajo të ketë larishmëri në gjithë krijimtarinë muzikore. Unë këndoj ndryshe, ju ndryshe, ti tjetri ndryshe. Ka vend për Gjitha gjithë. rrymat muzikore janë, mendoj, shumë të mirë pritura. Tash pasi rikthy dhe e ke sill projektin e parë, sigurisht ti do të vazhdosh këtë punën pa ndërprerje tani? Po, mendoj se po. Mendoj se po. E kishe vështirë në fillim kur u riktheve, ça të pengonte në një gjë kështu që nuk u përshtatshe? Artistikisht jo, nuk e kisha të vështirë, artistikisht Po. isha mjaftu shumë mirë do poja dhe bile me shumë energji të pashfrytzuar se duke pas kohë pa aktivitet, energjit qenë të grumbulluara brënda kështu thjesht për të shpërtyr. Edhe mendoj se me projektin e ri që kam bërë me këtë këngë, që kam bërë videoklip së fundmi, unë mendoj se kemi arritur qëllimin, është një produksion jashtëzakonisht i mirë, Sebastian Production. Me të ke Me bashkëpunuar? po me, me këtë kompani kam bashkëpunuar dhe ishte një bashkëpunim shumë i frytshëm, shumë shpresëdhënës për të vazhduar punën dhe krijimtarinë në vazhdim, domethënë, pa ndërprerje. Si Gramozi që është themi pronari i kompanisë, po Ardi Çuni që është edhe kryesori për ta realizuar videoklipin me shumë shije, me shumë dashuri, me shumë konsiderat. Jam shumë happy për këtë gjë.
Edhe ne jemi shumë happy, ashtu si thua edhe ti, që je rikthyer, sidomos që për herë të parë kemi mysafir në Kosovë ne. Ndjehem shumë mirë, të them të drejtën, shumë e gëzuar. Është era parë po ashtu që vjen Kosovë? Po, era parë që vjen Kosovë, era parë që vjen televizion, era parë që shikoj diçka nga Kosova. Si duket përshtypja në këtë shtypje e parë? Takove dikot tjetër përveç neve? Akoma jo, sepse sapo kam mbritur, sa kemi mbritur ne. Po besoj se do ta vështroj pak Kosovën kështu, se më duket kam shkuar në shumë vende të botës dhe nuk kisha ardhur, domethënë në shtëpinë tjetër timen, se edhe këtë e konsideroj si shtëpinë time. Po nuk do të mungoj kaq gjatë edhe në Kosovë. Besoj se çdo projekt që kam për ta bërë do të vim përsëri tek juve, jeni familja tonë. Do jesh pjesë e jona. Faleminderit. Edhe ashtu shpresoj që në të ardhmen edhe do të vesh edhe të na këndosh diçka. Po patjetër. Bëjmë diçka. Ndonse sot pak nga kondicioneri ndjej që edhe zëri është gërvishtur pak, po herë tjetër. Unë besoj se do të kemi kohë për këtë pjesë. Po, patjetër. Më mirë. Po patjetër. Me kënaqësi, me shumë kënaqësi. Mbase aq shumë kënaqësi sa si au shpredoj. Thash që kam kënaqësinë dhënë. Ky projekt i Lam Tu Mir, kur përfundoi, ishte ajo çaj ke prit në fillim, hej pas 20 ditë po sjell diçka, duhet ta bëj si duhet sepse un kam bërë përpara, e sidomos tash. Ishte ajo që pritshmëria jote shkoi u realizua ashtu siç deshte te? Jo, un mendoj që periudha e fundit e jetës time ka qenë në Londër. Ju e dini shumë mirë çfarë lloj muzike bëhet aty dhe si ushqehen njerëzit me atë lloj muzike. Edhe unë pretendoja të bëja diçka të atij niveli. Po, të them të drejtën, nuk besoja se do të kishim këtë rezultat fantastik, do thoja unë. Derisa i gjeta këta djemt, kur fillova të punoja me ata, pata një emocion të brëndshëm, një kënaqësi të brëndshme, që është shumë sukses. Mirë shumë. I falenderoj nga zemra. Sebastian Production edhe gjithë stafin e tyre. Do t'jesh tani me jetesë, do vazhdosh në Londër, por... Po, unë do t'jem dhe në Londër, sepse aty kam gjithë familjen, kuptohet. Po, djemët e mi, nuset, një nipë dhe një mbes, janë të gjithë atje. Familje madhe. Shumë familje mirë, shumë familje madhe. Ata janë duke, kur t'ju të transmetoni, do më ndjekini, përshëndes shumë nga zemra, edhe kishin dhe ata të... Jo emocion, po një kuriozitet të dini që si të ishte pritja ime në Kosovë, se s'kam që në njerë. Ja, sigurisht ata po na shohin pas e jemi live, ja kjo është pritja një bëjë presë me kënaqësi e kemi pjesë të emisionit sot. Ti sigurisht do të cilësh projekte tjera, ke plan për një projekt tjetër me njerë pas këti projekte të bishka? Me një herë. Si projekte tjera? Kur te me një herë, do me thonë t'japim një ko pak videoklipit që këtë projektit që sa po kemi nëzirë, sepse ka qenë vërtet shumë, po shumë i sukses shumë. I pa parashikuar në sukses. E do t'japim pak kohë këti videoklipi këse. Me njerë do t'bëjmë nesë bashku me Sebastian Production. Një këngë popullore, që bankat. Të thotë ripërpunimin. Një ripërpunim më tepër modern, më fresh, më me bit, më... të dëshiruar për të kunduar kudo, në për studio, në për makina, në për dasma, në për datindje, kudo. Kudo. Se është një nga këngët më të bukura të Shqipërisë. Ku do t'a bësh video klipin? Shqipëria apo Kosovë? Do t'a bëj po prapë me këtë. Ku do t'a bësh? Do t'i pyesin dhe djemë të ku të dëshirojnë dhe ata me kënaqësi të madhe, ku t'jetë më mirë do t'a bëjmë. Pa tjetër, ne të presim edhe nëse jo me këtë projekt, presim projekte tjera që do vesh t'i esh pjesë e jona, këtu t'i shvidosh edhe bukurit e Kosovës, dhe se si s'mjaftojnë në mbranën e dita asato të Shqipizat Kosovës në vizitore. Nuk mjaftojnë, po do t'bi përsëri, ju premtoj që do t'bi përsëri, shumë shpejt. Mirë, do të ketë diçka tjetër përveç kësaj, ke plane më afat gjate? Po kam, po sigurisht që kam. Pas Çobankave, mendoj të kem një bashkëpunim me Ardi Çunin. Mirë. E në pas asaj një këngë tjetër që poet është Gramozi i Sebastian Production. Edhe këshu në vazhdim, po janë të pak të në 4-5 këngë të reja. Projekte që po i mendoni të rajnë. Projekte të reja që janë brënda kësaj periudës që është në vazhdim. Pastaj, me shumë dëshirë të madhe, çdo gjë të bukur që do t'a kemi në dorë, sigurisht do përpiqemi ta realizojmë sa më mirë të jetë e mundshme. Unë
ndjen shumë mirë, definitivisht që kam një ikon të muzikës shqiptare këtu mysafire. Dhe të falenderoj për zëmërsirë që ishte pjesë e jona në Radio Televizionin në Seni i Kafe për Shpisë. Unë po shpesoj që do të takojmë edhe për projekte tjera. Pa tjetër. Ju përgëzoj për gjithë punën që bëri, jam shumë e gëzuar, jam shumë e kënaqur. Dhe me dëshirën e madhe për të ardhur përsëri midis jush. Ne të presim. Faleminderit. Bile bile të presim edhe me muzik live të ti këndosh ato hitet na e rikthash nostalgji për gjitha gjëra. Shumë kënaqësi dhe me nostalgji dhe me kënaqësi. Ju falenderoj nga zemra. Faleminderit shumë e nderuar edhe një herë. Tani në këto momente duke përfunduar këtë intervistë të lezhshme me një rikthim pas sa viteve, një ardhje për herë të parë në Kosovë, projektin më të fundit, Lam të mirë, dhe zbesoj që të tjetë më i fundit, të të ketë në projekti shumë ta, të cilat do të nga një sjell. Kur zërin tam e sjellu në mëndjet,